Nëse dremit shpesh, kemi një lajm të mirë për ty. Kush nuk ka dëshirë ndonjëherë që të bëjë një dremitje të shpejtë pas një dite të gjatë të lodhshme? Mendojeni këtë si një shpëtim për trupin edhe për mendjen tuaj. Ndonë se një gjumë i shkurtër mund të duket diçka si për fëmijët, ose edhe që t'jeti privuar nga jeta juaj, ka disa përfitime. Do të përmirësoni kujtesën dhe mësimin nëse dremisni të paktën 30 minuta çdo ditë në një zgjidhje shumë të mirë edhe në lehtësimin e stresit të përgjithshëm. Do të reduktoni stresin, do të përmirësoni gjendjen emocionale, do të përmirësoni performancën dhe produktivitetin në punë, do të keni përfitime të mira në shëndetin e zemrës, do të rrisni energjinë, performancën fizike, dremitjet e përshtatshme në ritmin tuaj normal të trupit do të jenë një zgjidhje gjithashtu edhe në një organizëm më të fortë dhe më të shëndetshëm, citojnë ekspertë. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesshëm.